Në një intervistë, senatori zviceran deklaroi se nuk e kupton Bashkimin Evropian në raport me Kosovën së paku në një pikë. Ai tha se BE-ja në Ukrainë kërkon të mbrojë integritetin e atij vendi nga agresioni rus, por nuk trajtohet njësoj çësia e Serbisë ndaj Kosovës. Ai foli edhe për çeverisjen e kryeministrit Albin Kurti, erdhi në Prishtinë për një vizitë gjashtorshe. Pas takimit me kryeministrin Albin Kurti, ritheksoi që ndryshimet mbi situatën politike në Kosovë. Senatori zviceran foli për zgjedhjet e reja në veri të vendit, mas edhe BE-s ndaj Kosovës dhe dialogun Kosovë-Serbi, të lehtësuar nga Brukseli. Kurti e di saktë çka do, ka përshtypje të qartë për të ardhmen. Synimi i tij është natyrisht ta ruajë suverenitetin e vendit dhe ta integrojë Kosovën përmes procedurave demokratike. Dhe kjo është ajo çfarë ne mbështesim, dhe ne mendojmë se këto parime të Kurtit nuk po kuptohen mjaftueshëm në qarqet e Bashkimit Evropian. Për këtë gjëra po flas dhe unë zvicër, ta senatori zviceran.